Krenju të mera, krenje gamera, mirë sërët në GameCost TV, unë e me cilë jëmë qëtu me e ndritin të lujtë Minecraft edhe kanin e kena background, ma në fund u këthy me Gravity. Beti! Ju e dini që shithojnë asë një fjallis nuba, qka është ajo? Nuba. Për Minecraft jëmë shë. Shit. Shit, për Minecraft, gjithashtu edhe ti e. Me afru se kem na këto opti fajnina, që shkja jo. Ku, për para, du mi për cilë tjerë. Me fillë posin me na... Po, bosi, dollë pension, bac. Ate, ate shumë shpejtë dhe në mero atash. Ate, 3, 5, 4, 3, ate, përturaj fatë. 2, 1, bo në goti me dështu, bac. Për pak me të posin! Pështoj me ci, pështoj me ci, heci. Paj kore, bac. Pasha, zotën pështova, prit ka po bing këta. Kuku! Për pak, e! Që shukon për bac më këtu, që si më ka dhjetë pashtu. O, shdia, sa që ka të prek. Kuku, ku me hi mor vlo njerëzit. A, që në leve ty t'ja? Po, jo mdall me t'pare nja futa. O, kuku! Qëre, qëre njerëzit, tu e ditë që to përmensh. Hinë që tu mëne! Për bac që më ka dhjo në iqë. Aj, unë t'i vedim shaure. O, tak! Ajde edhe bank qëta, qëtu, hin, qëtu, hodet edhe qëtu, hodet, ku. Ha, qa u bo mor vla rret qëtu dullen së përsho sen? Ho, bre, së ka këthejet me kajt nënë. E, pac, mbeta këtu dyten. Pac, mu së ka këthejet iq. Po këthej pak, pëndrojmë pak pozitin, mbeta veç vetën qëtu i. Pas në arru krejtën. Unë të talo të e para jo mëre. Për një me a? Unë e të pare të zvjezve që shë në këm kryrë. E kuku! E gjeta që to që shtu pusko. Shit kaka, ja mu bo baja që kjo. Kuku vëqë në meta, këtë e kanë kryrë. Bravo, bravo, e kalova edhe dyten. Mas baj gare, pati. Kodera, kodera, qëre zëtnit ve që kanë kryrë. Këce, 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 shkojmë të e treta. Ajde, yes, yes, e po e kryrëva. Kuku, kuku, shkuta. Hina të e dyta, aaa, kjo, eko lajt është. Eko lajt është, kejt, veç kërki me orë, të e treta, kuku, ho, të e treta, ba, kani veç me buhin po ati që të sende. Kuj, ba, tëm? Aj, kuj, ba, hadë mirë se erdhe, o e drejt. Ale, op, op, op. Puta, që tu veç nëse ja fut njeri që shtu që, pa hiri, kuu. Ja përbat se edhe këto ta kryna. Ta kryva edhe këto. E kryma, aah! I kryva, pasha Allah! Mu shbaj gare! Pasha Allah edhe kryva dhe! Pash zote! Pasha zote edhe kryva! Ja mua ja të... Rosh! Yes, yes, e kryva, shuj! Ajde edhe t'ko atë këtë. A, e kry, u kry! U kry, bre! U kry, morë burë, për pakej! Ja, t'ko atë të më bache ki! A, u kry, s'kena shumë kohë, u kry, erdhëm dhejt e 4, ta? Kuku! Qka kjo më, a, po duf ka mu gjujt këto, na? Unë pisho njerëzit që din me ro? Uuuu, për pakej! Ajde, ata! Ja, që kjo e 4, ta? Po s'kena kohë, së u kry kjo? Ja, s'ka shans. Hajde kështu, kuku! E, që është mullë shune? Kure, për pak e kryba. E këtona, a bën? Zbën. Që shlo? A, po të shumë bastil? A, ta shmudesh me kry se shkun se koda që e ram nuj. Erdhem dhejt e kotër ta e. Ta, mirë, ja kena bu. Mirë, se ka lujt që që një vjetë goti. Qa do me thonë që i vjetë buru Minecraft kur s'luj buru? Kur, iq? Shkuj më petë, Gravity, prek e qëtu. Ale, që shpëshirët... Që shpëshirët kjo... A ti që ka u duft me bo qëtu? U duft me bo veç beton me qitë, se ku do nëmi hina qëtu po është zonë. Pat vish një avë me lujt, valon, këti këti. Ishoj, dërqesë. Po, vish një avë, ku me lujt, unë s'mëj, s'kom nerva me lujt një avë që t'loj. S'kom nerva veç... A i serveri me marun për qekje. A to qëtë gotë... A, po, a, dhe bismila. Kuku për pake... Ja, që tu kime himi dis, a mu me dal. Ja, bac, e krym këto. E krym shtunden? Ja, e krym, ta sheshe. Vesh edhe një herë. Kuku! Sa zorë. Nuk ka zorë fort.
E kryva! Ja, ja! Do këtë në fillim. As me dolla për aty, dolla për aty, tani po të shkemo kësy. Ha, njerë e rashun, e? Mo, për para u duft. E, sa zorë. Ja, shtas në ka qëtë. Aha, ja, ja, ka dole, ka dole. Boci e kalon që to se e zhblokum. Sosht ka një qëtu qica. E zhblokova, e zhblokova. Ka dole, ka dole. Ka dole, ka dole. Ka dole, boci. Kukku. O, bac me kalzon për qësh me kry për se. Kukku, rrët, rrët. Kukku, bac, unë e pekaloj këtë parën, për që të të rrët, për ti. Po full pekaloj, dhe i posh, për shkoj. Unë e jo, vëlla. Së për të rrëm, shoku e ndrejt. Uuuu, Tonjën, bac, bejt që tu. Uhtë. Kani, anë në i qitë së brebur. Oooo, oh, zbat sa zorë. Kuku, duhet veç me bo një këthim, ej. Veç duhet me bo një këthim që tu. Ja, pa që nësëm ka di që ty. Tonjën mic. Mbastim. Njo e kryti, pesta ti kryti, ej. Që tu e nata që flenjë këtu. Kuku e kryti. Ma bre, rash, posht. Jaronat. Po, e shini edhe vetë se nuk ka... Unë e mishë edhe që sirene ko me provu edhe dërzona. Nuk ka qatë shumë letë me kry baba këto kodera. E kryba, kodera, e kryba, kodera. E kryba. Ha. A, kjo, kjo. A, kryb, ku e ju kryb? A, game over, tamar e kryba ditën brejnë nonet, po vjen me kajt. Sa e kryva dyten, ej. E kryt e i... Shka po që tash? A kjo, kjo, ku edhe kjo e zërë, pa. Po, sa zërë. A me pas tash atë Optifine-a që shtiret me bo zoom. Po, i shkon shumë a mi. Bashdu me marë. Ha, unë e shtash vishë, sam s'ko me prek. Tre. Ready to fall, pes. Pes, hajtë del mo. Ade, ade. So ka del nishmu. Pes, dull, dull. Kote, ade, ade Rana, ura manifatu, si që shpesha i pari ku mund gullune. Me të parën për paki! Po, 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 me të parën qëtu, qëtu s'di njeri ku me himër vla. Ku, ku e bacë, shja, e ko lajtë, është tash, tash e shetë që kërë në mëri ti. Ku? Lajtë a momin tem, me mu piki ishtë atë dhe njerë. O, ma, bre. A, bacë, s'ka shumë. Sa kesh me kutia që ashtu. Shumë, syzat, syzat po mvynë. Zëm t'i shkun t'u i shkun ma kollaj. E, po... Ate po im qëtoni... O, pat! Spada nevoj mu kësu i hish! Prejt tash, prejt. O, ma ka zëm po ambjenjoni, bre! Ej, une s'pëdi ku du t'me ima vla që i kanë qitë që to t'gjomave që shtu... Ajo normal më rekta... Ajo normal më rekta... O, kuku! Kuti a fundit... Kuku, po edhe une dera është fundit... Kuti t'fundit jem ka bi... Ja ku marrë duar e sash... Ate sash e kuti, sash e kuti... Ate... Yes! Shko... Që është mërë nuj rosh? Hajde, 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 hajde. Mërë nuj rosh? Ku, tri herë e më të ronuj e, tri herë e më të ronuj e. Tri herë nuj po bi e dhune. Qërë mërë e 4 ta herë kur të bi që tash? A, që është tash zdeka. E kryva pa cëne. I lemës bëjkore. Po, vëllaj. Po, unë e vloq. Po, vëllaj, hajde e dyten. Mo, abre, më së më lemë i gjithu. E dyta shumë e kollajt, bac. Mos bëjkore. Po, vëllaj, kryva dyten. Që, aji, vlo. Puta, unë nujëm ka i morë burë. Edhe... E që tu nënën... E kryva dhe t'kotët të pashala! Ani, ani, veç ikëm ti, ikë, veç ikë, ikë. Veç ikë ti, më standin. Ate tash nuj, po arash nuj tash. Rava nuj, ka dera, ka dera. Dhe shpejt, dy vete e kanë kry, e kryva t'pare ma në fund. A thuj, në pesë rarë. Po, pak të bestër me kry! Aha, prit ka dore, që e ka rritë ti që tu mu? O, hajde, hajde. Hajde, hajde. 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 Yes! Kuku. Edhe, bac, në zona venin e katërt. Mos baj gare. Ashaloj, venin e katërt, bac. Jo, valla, Nikolasi ku kanë venin e katërt. Venin e pest, venin e pest. Pres, bravo, Endrita. Bravo. Bravo, to pesh e i unë erra ta mante e treta. E para ku ka konë ma e zorta e. E para ma e zorta. E para ma e zorta. E pesta ke e zorta. Këj tjetë kolajken. Kuku e dyta sa kollajt u ku e dyta me e dyta me dytën e kum kalu, tretën jom qitu me tretën e s'po muj me kalu. E dyta e kësa e u kur kollajt. Qe? A,
Ja treten me njerë e gjonë veç me për cilë që të stupë që të që. Po pa që kemë, 5 vende e në zonë. Tash na veç që na shkon koha që shtu që. Qa ka bot mërë vlo? Po e, pasha zotën kisha bo be. Se po bi drejt nuj. Valla kisha bo be po. Spe kap. Kubat, shumë e qartë ke. A da te ki 5 sekunda, a munër? Jo, jo, ba djava, unë edhe me kryt që ta të tretën s'muj më kurgjo me botana. Që tu me bu me pas fat. Ja, unë e qëta, s'kom lujt. S'dija, kom lujt dhe të hera, kom lujt qëta. E letë për do këtë, kështu dhe që? Dhe të hera vesh një map jëmë kun. Arno me nëzonë qëta venin e parë. A. Shë të një tari ma i mirë, se s'kom lujt që s'di sa dhe... Ha! Ku mërë me shku? Sa i zërët! Ku duhet me ra? Unë s'di ku duhet me ra? Lavë, mos duhet me ra në lavë! Ja, në këtu në gjelë për tëmë! Po, të gjelë për ta, po, kështuro të gjelë për ta! A, i ka lajt mëre! Tio! Ko lajt shtu... Kryba! Para shkaj pat! E ku duhet tash? Aha, aha, hajde, hajde. Shkoj e para. E dyta pak ma e zërt, koha. Hajde, opa. Ooooooo. Qika kjo? E, qa po këcejnë mëre këta kështu? Prejt, prejt, duhet me nëzonë në kontin. Sa e zërt. Ska shansa, s'po duhas me provu mo. Wow. Wow. E qka menoni ju mi a futu në... Kështu... E... Jo bre, jo bre, këto e kësha kry njerët parën, dyten... Po kru ku me kry tonë këto shok, ma vërvendje si ka përgjit që kjo video... Ju mdojnë, besomni, mësarani me bo share, like, komente dhe... Shijim video në ashme...